Përshëndetje dhe mirë se vini në tjetër Vlogmas, siç e shikoni. Unë dhe Mario po bëhemi gati të vëmë Pemën, të sistemojmë dhe të fillojmë çik në zbukurimet e shtëpisë. Tani t'ju tregojmë çik gjithë gjërat që kemi ulur nga tavani. Kemi aq shumë sa as vetë nuk mendoja që kisha kaq shumë. Këtu janë 3 qese me zbukurime. Kjo është me drita, edhe me gjëra tjera që se di. Dhe kjo këtu është Pema. Pema që kishim 10. Tani normalisht do sistemojmë çik shtëpi, ta rregullojmë dhe ta bëjmë gati. Oh, të merr. Turning around, Christmas, dancing around, you're turning around. Christmas tree and the system. Prit rin çik shumë. Ullin çik. What a Christmas tree! Edhe... Ashtu? Unë zjem të blejmë ngjyra. Kjo, o jo grisë, bad piece. Shikoni si plastikët që më pleu Mario. Shiko pa ngjyra. Oh Mario, please, darling. Oh, darling. Oh, këto jastikët e Krishtlindjeve nuk kemi të drejtë të mbështetemi, as unë as Mario. Ja thjesht për zbukuri. Ka një fije që shkëlqen kjo, po nuk duket. Më duket po shumë e mirë. Ky është një drer, që unë e kam blerë vjet. Është hekur ky Mario. Si kisha harruar fare unë këtë mo. Tani, qa bëm ndërkohë? Unë bëra dush, Mario bëri Pemën kaq, kam vënë anatomin e grejt, edhe po vazhdojmë të hapim anatomin e grejt, Grey's Anatomy, edhe po i lë qik flokët të thajnë vetë, so unë kështu bëj, edhe po vazhdojmë të hapim Pemën. Okej. Duhet ta bëm jashtë. That's lovely. Shikon qik të? Kjo po. Te kam marrë shtrenjtë atëherë unë. Të mund ta vëm dhe kështu neve. Hello, monsieur. Mario? Kontesa! E vlavno da Katrina vo. Prit. Hajde. Zori Krishtlindje që tani m'duket. Qa bën kjo? Ua, unë kam harruar fare këtë. The Christmas tree, mami! Të gjitha këto, 3 pound para një vitit e bien qu. 3 pound, se gjesë me kishe shu oferta. A ju tem... Ha? Ti thuaj sa morë Pemën? Se ishte 15 pound. 15. E gjithë Pema, nga nuk e di sa lek benda se mbaj mend. 75 ose 95, nuk e mbaj mend. Ja, 15 e mora. Atë gjë. 2 metra e 10. Marrim bjankën. Babi. To do it together. Hajde babi. Ndezit qik dritat? Ha? Nice? Ku janë? Ja, hajde. Bukurin kësaj fjorjerit. Ku i kja thot me vdek shumë, me mbaro shumë për fëmijë që ka? Këto dinozaurët, i vëm këtu për para që duken. I thuaj. Merry Christmas! Merry Christmas! Ja, shoh. Shek. Pak ka mirë. Trorin dhe do mbyllet. Tani futu se bën që të ta dim ku do rriu se bëja, nuk e pse ta zgjidhësh atë fare. Po se bëri Rion gitar, fute u se bën. Fillon aty, mbaron aty.
Prit. Ku e Fetosh tash. Një gjë, pa bërë një kritik, nuk ka shans. Po për çfarë janë Kemi kështu gratë? burra? Kemi ndonjë kështu subscriber burrë? Subscriber. Subscriber? Keni halët kështu ju? Dini se njërë si makinën ju? No peeking until Christmas 25th of December, shkruan ajo. Kam hish bërë. Se më shpiti ma bënjët më shumë. Do të bësh të drejtë. No, hajde. Më. Puna është që do ta presësh këtë tash i shëritin apo do ta lësh? O, vërtetë? Po është me precë, qa? Ku priti? Të një nga ato që... Unë mendoj që e pret tash, se zot na ruaj. Unë kjo duhet prej, ama, më thënë drejtën, E çon lart e ngjitet edhe e cit. Ku? Po e ngjit me këtë këtu, më kaq. You like it, mama? Huh? Is it nice? Oh, stop and play. Yay! Mbyll edhe zbukurimi i shtëpisë tonë. Edhe në darkë prap, kur të bjeri nata, që të duken akoma më mirë të gjitha, do bëj edhe një filmim të vogël që t'ju tregoj eksaktësisht si doli. Unë, si që tha Mario më përpara, po e përsëris prap që pjesa më të madhe të zbukurimeve unë edhe Mario i kemi marrë, duke qenë se u transferuam vjet nga data 22, i kemi marrë nga data Yes, pas datës 15 dhjetor. Yes, mami. Edhe Tiny little bird, mama. Edhe i kemi marrë shumë lirë, si të shanë Pemën, i kemi marrë 15 pound. Ato zbukurimet që ka marrë Mario 6. Ndërkohë unë pjesën tjetër të zbukurimeve i ka marrë tek Këtu, tek Sainsbury, por që është ai sektori i shtëpisë. Squeezy. Erdhi koha që të fikim dritat, edhe kjo është Pema. Kam vënë poshtë 1-2 kutia, që mund të mbajmë ca gjëra që na duhen, edhe më mbulojmë çika kështu. Ato portokallin atje do ta heq, edhe ato portokallin do ta kaloj diku këtu, po me lule Krishtlindjesh, kështu që kur t'i blej ato. Te televizori kemi vendosur këtë dritën blu. Edhe kjo pjesa këtu tani, që ndështë kështu. Maria do të dalë bëj dhe një ashtu se si duket nga jashtë shtëpia. Tani është natë dhe nuk duket aq mirë. Po. Ja se si duket. Plus që neve na mbulon çik Pema për të na parë njerëzit, po është e lezetshme shumë. Edhe duket vërtet bukur. Plus që vum edhe këtë gjën këtu. Edhe kaq shtetësit. Nuk kemi ndonjë prizë jashtë që t'i vinim ca ndrita kësaj Pemës që kemi këtu. But it is okay. Me kaq mendojmë tani që ta mbyllim këtë vlogmas, mbaroi dita. E pastruam, do të thënë e sistemuam bredhin, sistemuam dritat. Kam edhe disa gjëra të vogla që dua t'i vë për zbukurime. E para njëra nuk e di ku janë dy gjëra, një, dhe e dyta dua të porosis 1-2-3 gjëra tjera që të më vinë, edhe that's it. Kështu që të shkoj çika për Pemës, ju puth fort, edhe bashkë shihemi nesër në një tjetër ditë vlogmas.